A do tjetë pjesë e Big Brother VIP Albania 2, flet Megi Pojani. Megi Pojani ka qenë ftuar tek emisioni i Donaldit dhe Romeos. Gjatë emisionit, Megit ju bë pyetja do të ishte pjesë e sezonit të 2 të Big Brother VIP Albania. Megi tha se nuk e ka të sigurt nëse do të futej apo jo, sepse ka shumë frikë nga vetja. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo tha se nëse do të vendos të marrë pjesë, do të marrë vendimin në momentin e fundit, sepse është tip i pavendosur. E di, ose nuk futem unë, sepse kam frikë nga vetja. Edhe nëse vendos të futem, do e vendos sot për nesër, sepse jam shumë e pavendosur, ka thënë ajo. Kujtojmë se Megi dhe Benjada u përfolën se kishin krisje me njëra tjetrën. Megi në emision tha gjithashtu se me Benjadën nuk njihej përpara, sa jo të bëj konkurente e Big Brother VIP Albania. Thank you.